Partia Demokratike denoncon metodat e sigurimit të shtetit dhe shkeljen e procedurave ligjore që po përdoren ndaj dëshmitarit Durim Bani. Personit kyç në skenarin akuzave për vrasje që rëndojnë ndaj kryetarit të parlamentit. Pak ditë më parë, dëshmitari, personi kyç në këtë skenar mafios të pushtetit, është tentuar të eliminohet fizikisht përmes vendosjes së eksplozivit në makinën e tij. Partia Demokratike denoncon këtë akt mafios me metoda tipike të sigurimit të shtetit si një manovër gangsterësh në pushtet, për të shpëtuar nga akuza më rënd e 25 viteve të fundit.